pak në Spiteri, këto të dyja. To janë para apo pas ekzekutimit së pari? Ndjenin time të dyja fotot janë pas i ka kryer ngjarje, në shaluduar shumë fakt që autori vrasësi pra ka qenë pa doreza, por rezulton e kundërta, ai ka qenë i pajisur, sepse do të ishte jo logjike që të shkonte dhe të hapte derën dhe të linte gjurmë. Dyshimet janë që autori ka mbajtur të veshur edhe një antiplum për të rritur sipërfaqen, vëllimin e sipërfaqes së tij trupore, pra për të krijuar përshtypjen që kemi të bëjmë me një person. Edhe për sigurisë. Edhe për sigurisë se mund ketë menduar që mund kishte edhe një kundërpërgjigje nga ana e shënjestrës. Nga ana tjetër. Ndërkohë kemi foto tjera apo këto janë të vetmet foto? Atëherë po thoje, presupozohet që ka edhe një identikit, pse? Identikit pikërisht për shkak të këtyre përshkrimeve që unë thash, por nga ana tjetër në rast se do të qëndrojmë tek mënyra se si ai ka vepruar, ka dyshime të fortë në fakt që nuk kemi të bëjmë me një profesionist vërtet. Në radhë parë dyshimet janë që një vrasës i vërtet profesionist do të përdorte një armë me silenciator, nuk do të afrohej aq afër, sepse duket në fakt edhe në pamje dhe paktën sipas përshkrimit të specialistëve, duket sikur është një vrasje me lef, po themi, pra me inat të shtuar. Megjithatë do të jenë policia ka në rrugë operative ndoshta edhe persona të dyshuar. Është vërtet eksperjenca juaj që ndrove në një moment për ta marrë nga Breçani këtë, meqense na edhe dha këtë spunto. Nga mënyra se si për fat keq pamjet janë i kemi parë të gjithë. Çfarë tregon fakti që është, siç thot Ferhati, është afruar shumë? Të ndalem në dy fakte. Është profesionist apo jo ai? Nëse po të isha në punë të shtetit, në polici, siç kam qenë dikur, atë viti do ktheja disa herë për ta pa. Që i takon për një vjedhje të thjesht e kem kthyer disa herë për të pa disa element ku ka gabuar personi. Për mendimin tim e kam pa disa herë këtë video. Ky nuk është vrasës me pagesë. Ku ndaloj? Në një vrasës me pagesë nuk shkon me një armë që mban 7 fishek në krahër. Dhe i shpras dhe i mbaron gjithë, i ka mbaruar mbi trupin e tij. Po pse, si shkon? Çdo të thotë? Shkon më pak, më shumë? Jo, patjetër që duhet të ketë një armë, sot ka plot armë shumë më të mirë se sa një të. Me armë rezervë, thuaj. Përveç asaj. Mund të rri një armë rezervë, një vrasë me pagesë nuk shkon kur të hyjë në shtëpinë e tjetër ose në biznesin e tjetër kur e din që është i ruajtur, sepse ai do të kryejë vrasje tjera për të fituar para. Ai themi me pagesë. Një vrasë me pagesë nuk shkon një dorë me dorez, tjetër pa dorez. Nuk e kap derën aty dhe se aty më mbrapa mund të kemë gjurmë, mund të përfituar në gjurmë, edhe objekte për gjurmë. Për mendimin tim nuk është person vrasë me pagesë. Mënyra si qëllon, është njeriu ushtruar me armë. Edhe ai ka një moshë relativisht të madhe, sepse në lëvizjet tina, një djalë i ri ose një moshë të re, këthime dhe lëvizjet i ka më të shpejta, më të zërvjellta. Ju e shikoni, në momentin që ka gjuajtur dhe në momentin që është kthyer, edhe kur i ul duarsheve dhe mënyrën e lëvizjes që e bën, edhe gjuhën, nuk është se është dallohet që nuk është djalë i ri. Sa e përcaktoni zoti Breçani moshën e personit që ka qelluar? Po mund të jetë për mendimin tim